Pastirje së liderit të vëmëro të pëmënes Nikola Gruevski pas dite para gjukatës penale pombahet protest për shkak të arestimeve të sotme të deputeteve nga partia e ti, për shkak të pjesmarjes në ngjarjet në kuvent më 27 prill. Në mesin e të pranishmëve në protest janë edhe sekretari i përgjithshëm i vëmëro të pëmënes Kristian Mickovski, ish kryetari i aerodromit Ivica Konevski, Sonja Tarçulovska, bashkëshortja e deputetit Johan Tarçulovski, aktori Toni Mihajlovski dhe ish drejtori i arkivit të Maqedonisë Filip Petrovski. Personat të cilët protestojnë janë para gjykatës, trafiku në bulevardin rreth gjykatës është bllokuar, ndërsa hapësira është siguruar nga policia. Ish ministri i punëve të brendshme dhe drejtori i byros për siguri publike Mitko Çafkov dhe 35 persona të tjerë në mesin e të cilëve deputetët Krsto Mukoski, Zhaklina Pashevska, Sasho Vasilevski, Luben Arnaudov në mëngjesin e sotëm janë arrestuar me urdhër të prokurorisë publike për rrezikim terrorist të rendit kushtetues dhe sigurisë lidhur me ngjarjet në kuvent më 27 prill të këtij viti. Protestës para gjykatës penale ju bashkangjite dhe kreu i vëmëro të pëmënes Nikola Gruevski. Forcat e rendit kanë filluar përgatitjet për protestën e paralajmruar nga partia opozitare vëmëro të pëmëneja para gjykatës penale. Forcat të shtuara të policisë vërehen në përuk, janë vendosur barikada të shumta, ndërkohë është vërejtur edhe qarkullimi makinerive top ujë.